Dëgjohet një klithmë si për eve tretur, nga ardhi kjo drithmë, cilit sy ka fjetur. Në shtëpinë e Zotit ndërtuar me lot, lutet përgjeruhet një zemër e vrarë. Më kthe vëllan tim, se nuk duroj dot, me leq me metin nga ne e ke marë. Këto janë lutje të Fatos Mehmetajt, njërit prej vëllezërve të ti, që dëgjohen si tinguj kambane në qiellin e dhimbjes, ardhur nga Gorishti. Me leqi me ëndra plot, më çapkën në vëllezër dhe shoqëri, niset për një jetë më të mirë në Itali, në eksodin e 91-shit. Në 92-shin, nisi të tërhiqte dhe vëllezrit e tjerë, i dashur, i qeshur dhe me një zemër të madhe, por dhe shumë impulsiv. Me leq Mehmeta i po kërkonte ende më të mirën për familjen e tij të sapo ndërtuar, dhe po ashtu mendonte dhe për nënën dhe vëllezrit dhe motrën, për një jetë sa më të mirë të tyre, i sistemoi të gjithë në Itali. Vet ashtu si blet në kërkim të nektarit kthehet në 98 në Vlorë, ku hapi biznesin e tij. Fatos ishte shumë i lidhur me Meleqin, dhe kthimin e tij vetëm e përjetoi disi me vështirësi. Kur pa pritur mervesh se Meleqi së muret, vetëtim thi si ret ngarkuar me mall vjen në Vlorë dhe nxit të kurohet drejt Italisë, por vetëm 6 muaj jetë. Iku Meleqi gojmjalt shpirt bujar duke lënë pas bashkëshorten dhe 3 fëmijë, 2 çupa dhe 1 djalë, 1 motër dhe 5 vëllezër. A i tash më prehet i qetë në gjirin e nënës dhe të babait të ti, që aq shumë e donte. Meleqi do të jetoj në zemrat e familjes së tij të madhe, si dhe ca më shumë në mendjen dhe zemrën e Fatosit, që e përjetëson me këngë shkruar nga poeti Pajtim Graçi dhe kënduar nga grupi Lab Saranda. Gremi se të një male bie me sytë nga deti, shpirti ytu në gjithë me yje, o me leqë me meti. Oh,
me vëlezër qaj në kulon bimer mer. Amanetin do ta mbajnë, o shpirti pranë verë.